Gjendja e pacientit vazhdon të jetë akoma gjendje e rëndë. Gjendja momentale e pacientit në mjekim intensiv është një pacient që është sjallë si një plagos i marrë në zjarri, si pasojë e komplikimeve dhe gjakderdhe të shokut hemoragjik, është dashtë punot në salën emergjente, pas salës emergjente është sjallë në mjekim intensiv qëndrorë, ku pacienti është intubuar, është në ventilim mekanik, është në sedacion, është dhënë gjakë dhe produktet të gjakut si pasojë e shokut hemoragjik që është vëllon ato pjesë ku ka pasur dëmtime si pasojë e plagosis, ka qenë dëmtuar një plagë që ka prek pjesën e femurit, pastaj ka prek pjesën e vezikës urinare, pjesën retroperitoneale dhe ka bënë frakturë multifragmentare të femurit. Gjendja e pacientit vazhdon të jetë akoma gjendje e rëndë, është tu monitoruar në mjekimin intensiv qendror, ku përcillen dinamika e tij si ka më shkuar. Ndërsa pacienti i dytë është një pacient që është i ekstubuar, është me mos të oksigen, të shive dishëm komunikativ monitorohet dhe përcillet nga stofi i mjekimit intensiv qendror. Pacienti por aktualisht është në qendje e rëndë, si pasoj e problematikave plagosis që ka marrë. Nuk ka vetë jo, pacienti është intubuar, është në ventilim mekanik, është i analgoseduar dhe pritet dinamika se si ka më shkuar qendja e tij. Po, pacienti i dytë është me mos të oksigenit, është i vetëdijshëm komunikativ dhe porcillet do monitorohet nga mjekimi intensiv qendror.